Mirëmëngjes edhe një herë që të gjithëve, nuk është kurrë të thoni mirëmëngjes ju të dashur miq, sepse unë mendoj që është fjala më e bukur shqipe, mirëmëngjes. Më e mirë se mirëmbrëma ose natën e mirë. Po, mirëmëngjesi është më i mirë. Pavarësisht që ka njerëz të cilët mirëmëngjesi nuk e duan, ose mëngjesi nuk e duan, ose zgjohen shumë vështirë, ose shtrëmbrohen, që me zor kanë ardhur, që ishin gjumë deri para pak minutash, që duhet bëja jonglerin deri tani që ti zgjoja, sepse Alexei Itaj për shembull është njëri i cili është nokturn. Mirëmëngjes, mirë se më erdhe. Mirëmëngjes. Po gënjej. Mirë se gjeta. Jo, nuk po gënjen. Nuk jam gjithmonë nokturn, por që zakonisht gjërat e mia bëhen natën. Kështu thuaj. Kështu thon. Përgjithsisht kështu ka rezultuar Elona Hyseini. Mirëmëngjes, mirëmëngjes, mirëmëngjes. Ne jemi edhe zog natë, edhe zog sabahu. Sabahu. Faleminderit. Miqtë mi që i kam në studio, me Elonën kam ca kohë që s'jam parë, më kishte marrë shumë mali. Edhe mua shumë bani dhe të shof shumë mirë. Jo, faleminderit. Dhe gëzohem shumë. Edhe horoskopi mirë më doli. Edhe mua. Dashi. Dashi, po, çfarë shenjë je ti? Unë jam Briciapi dhe jam shumë i zgjënjur me atë zonjë. Ajo zonja ta dish ti sa e saktë është, pra ne po të them, më vjen shumë keq. Po gjithsesi. Ose më thaj që duhet, do të them, disa probleme që i kisha pasur më përpara do rikthehen, prap. Do përballem me të njëjtat probleme që janë. U lodha duke u përballur me gjitha probleme, e kuptoj unë atë punë. Megjithatë, rikthimet nuk janë gjithmonë të këqija, zoti Alexei Itaj. Ka nga ato rikthime si ky për cilin jemi mbledhur ne sot këtu, që shqyrë që erdhi më në fund se është rikthyer ose më saktë, janë rikthyer skeçet me maman. Apo ja. Skeçi. Po skeçet i quaj unë se janë të gjata, janë skeçet në një, se ti e ke shkruar. Kjo ishte pak special në fakt. Ishte 20 minuta. 20 minuta. 20 minuta. Që praktikisht hyn tek filmi me metrazh të shkurtër. Patjetër. 20 minuta nuk mund të quhet më sketch, quhet një lok më madh me xhirime dhe një histori që kishte më tepër se sa një ngjarje të vogël, siç kanë sketchet, kishte disa ngjarje brenda. Dhe një histori, domethënë që fillon dhe përmbyllet në fund. Skeçet e Alexit dhe të Elonës në YouTube ose më saktë në Instagram kanë qenë super hite. Unë dua që të shohim një pjesë nga Lokma, siç e quaj ti Alexi. Është film, është domethënë film vetë, prandaj ne e kemi quajtur fund vit në shtëpi 2023. Që ti ishte kështu e përmbledhur dhe duke marr pak esenca dhe nga realiteti që ne kemi jetuar dhe jetojmë në vazhdimësi, që gjithkush e shef, ta gjej pak veten aty brenda. E gjejmë, realisht e gjejmë, ndërkohë që bëjmë edhe pak bisedë para se të shkojmë tek klipi. E gjen veten se cili në këtë realitet që ju keni sjell tek pjesa e personazheve, karaktereve në këtë film me metrazh të shkurtër? Me thënë të drejtën, të gjitha skeçet, sepse unë gjithmonë kam qenë ftuar prej Alexit për të qenë pjesë e skeçeve të tij. Ne gjithmonë kemi sjell gjëra tona. Domethënë, dikush ka një komshi Dafina, siç është Dafina personazhi im, dhe në qoftë se Alexi ka quajtur Dafina këtë personazh, dikujt tjetër nuk i quhet Dafina, por ka të gjitha Rosmarina. Po ka të gjitha karakteristikat dhe gjërat që Dafina sjell si personazh. Dhe duke mbledhur të gjitha eksperiencat, të gjitha gjërat e jetuara përreth nesh, ne kemi marrë le të themi nektarin, thelbin, gjërat më të mira, më pikante. Sigurisht që janë edhe pak fani dhe tingullojnë shumë këndshëm në këtë realitetin ton, dhe jemi munduar që t'i sjellim tek publiku dhe të komunikojnë me ta, të flasin për ta. Alex, je shumë i lumtur që e risolla edhe një herë në ekran mamin. Unë jam shumë i lumtur, me thënë të drejtën, dhe duhet të japim Cezarit atë që meriton Cezari. Ishte Elona ajo që këm gulli. Më të shqyrë, se unë kam sajtë kam patur në intervjis, tu të të thonë, sille, risille, risille, vdicha, bravo, Elona. Ky projekt do të thënë ishte menduar vjetë, vjet. Që vjetë. Që vjetë. Kemi qënë në shtatë zanë që vjetë për këto projekt. Dhe si vjetë Elona, do me thënë, vazhdo dhe thështë Alex, Alex, duhet të bëjmë atë projektin që kishin për vitë të rrisë, se zbën. Dhe pastaj, okej, okay, unë thashë shikoni, që se do të bëjmë, le të bëjmë tani, sepse ishim me të vërtet në limite kohore. Po.
Dhe gjithçka ka ndodhur, domethënë ne u mblodhëm një ditë, shkruajtëm gjithë materialin, ditën tjetër xhiruam ose më saktë natën tjetër xhiruam. Ajo nata që takuam ne bashkë dhe më the që kam bërë skenarin Alban, më duket ajo nata ishte. Jo, ajo jo, ajo është ajo është tjetër skenar. Ashtu, what me it mersh. Okej, Ajo është tjetër skenar. Ky është ky këtë skenar kemi shkruar bashkë dhe ka ndodhur domethënë shumë shpejt. I gjithë filmi praktikisht është xhiruar brenda një nate. Ashtu ë? Se nuk kishin kohë, është xhiruar brenda një nate. Më fal që po ndërpres. Në fakt e kishim hedhur si ide duke folur se duke pasur dhe Aleksi impenjimet e veta, edhe unë impenjimet e mia, nuk na dinin orët e ditës për të takuar për t'i bërë bashkë këto ide. Dhe ditën e parë kemi folur dhe kemi thënë po sikur ta bëjmë kështu dhe vendosëm ca piketa. Pastaj vendosëm që ta shkruanim. Dhe lam një ditë dhe vetëm e kemi shkruar, kemi hedhur gjëra. Të nesërmen ishte një sfidë shumë e madhe, sepse duke qenë se jo shfaqje, jo gjëra që ne e kishim shumë të pamundur, i them Aleksit, nëse nuk e xhirojmë sonte, kjo gjë nuk mund të xhirohet dot në moment tjetër, sepse koha është kundra nesh. Dhe e thash, Meri lehi pridhërve, a mund të vim të agjirojmë vonë këtë gjë? Sigurisht, Aleksi ka dy prindër të jashtë zakonshëm, dhe shumë... Normale, me që nuk e kanë zirë jashtë dhe në këtë moment e pas shkeqëve që ka bërë? Jo, mami i vërtet i Aleksi. Qa të tha, të lutem, thuaj çfarë të tha? Sa kam hyrë në derë, më thotë, po mirë tha... Po nuk për gjithë e një nusë e tha për djalin ti. Do me thënë, nuk e shpëtim, Aleksi. Jo. Dhe i them unë, po mirë me mua më gjithë e ti gjithë nusë. Ku unë s'kam gjithë burë për të vete. Po të vinë në mes të natës, më i thash për të përgjirime me djalin tënë. O, të zotë i ma. Ka qenë e jërë zakonshme dhe na kishte pregatitur ato, sepse sigurisht që idet mund janë shumë të bukra dhe shumë interesante, shumë funny. Por skenografia që ne kishim, akomodimi që ne kishim në shpinë Aleksit, mami Aleksit ishte kujdesur që t'ishte gjithçka festive, dhe më thënë, ishte pjesë e gjithë... Pjesë integrale gjithë projekti. Po, gjithë. Dhe, të themi të drejtë, gjëja që kisha merak, ku kemi xhiruar, mos dilnim shumë të lodhur, sepse ne kemi përfunduar nga ora 3 ca e mëngjesit. Gjirimet. Dhe erdi një moment që nuk i artikuloni ma dhe fjallë të tjefe. Vetëm i hidhni. Okej, shumë mirë, perfekt. Do të shohim pak tani, perfekt, sepse e kanë kamufluar, e kanë... Kjo është artisti vërtet, faktikisht, a i cili dhe pse është i lodhur, i këputur, i raskapitur, i Adel që të sjell një produkt të mirë, si që është kjo. E ndikim pak. Rukes box. Ashtu, ha? Prisë një sekundë, sepse unë, zogja dhe zotrinë, kam, syzet e mamit, i bura syzet e mi syzet, jo pa prit, do t'i bëta mam, t'i hej syzet e mija, ku jeni, dhe ja, si ndihesh, t'keshje nëna, t'u bëf mamaja, të thurësh nëjë qendra, po, më jep një shtizat, të bëjt, keshje t'u bëf mamaja, ku t'i vure, ka pas ka këto efektin vetë syzet, po i vure, si do mos me këto top fat njerë, këto këtu të topa që kanë të këpjesa e ripi. Po, tani shkojmë shumë se janë dhe festive. E, pra, e, duke është super. Faleminderit që mi sollët syzet për të patur një objekt të gjithë gjyrimit e të gjithë personajet e të karakterit. E vështirë, më thatë. Ke një histori me panetonin për të më të reguar. Se Elonës i hajë shumë të gjithë. Jo. Në fakt, ideja është që skena e fundit e filmit ishte skena e tavolinës që ne duhet, duhet të ndërkoj që aktronim, duhet të hanim. Dhe zakonisht të skenat ku hajët, janë ato skena që ti fryesh dhe i farpike që nuk bando të më, dhe Elona me personajin e vetë, gjatë gjithë gjirimit duhet të hante, dhe... Vinde shumë naturale në fakt si proces. Na vjetë, të dyve, braf pika. Aleksi nuk e njekë të ndjesi, po unë dhe ti po. Dhe në fund, kishim blenë një panetone, që ishte pjesë e scenografisë. Ishte dekor. Ishte dekor. Ishte rekwizit. Po tani e blem që e blem, në fund, e ke parasur shumë hanim dhe një copë. Dhe vetëm kur thot Elona, që Aleksi tha, unë jam full, tha, unë nuk mund të hado të më, tha, ushqim. Dhe shumë, ha, po pëse nuk do hash panetone? Jo, panetone do ha. Se nuk rinde pisa ushqime. Po e thash ushqim këshu në përgjithë. Po mi, pësi jeni sot, ju keni ngrënë më gjesë?
Un kam grën. Ken grën, po. Keni grën. Po. Po pse zani gjelën ju? Gjel. Okej. Nëse nuk është rekuizit. Jo, jo, është prej vërteti, nuk është rekuizit. Shkito hani gjel. Nuk e di nëse më lejohet, po që lejohet nga kush? Nga. Po nëse është se vap, nëse është mirë zemra jote. Super. Ka patur një impakt të mirë në publik? Ka patur një impakt të jashtëzakonshëm. Shikoj, un jam shumë i lumtur që kemi praktikisht 3-4 ditë që sketch, do me thëmë filmi është postuar. Kështë edhe 60.000 a... Paka shumë, do me thëmë parim 60.000 shikime. Dhe për një sketch që është 20 minuta një gjatë, se e ke parësysh nuk është këngë, që ti e vë në sfonde dhe është sketch, dhe të shofë është 20 minuta, dhe ky film, ky sketch është parë gati 60.000 herë, për ne është një arritje në këtë sasi kohore kaq të shkurtër. Kaq shpejt, e kuptoj. E para dhe e dytë e punës me standarde, domethënë që ne kemi tani, sepse unë e njoh modestia me njan, i njoh shumë mirë punën e viewsave, punën e shikimeve. Dhe është një arritje jashtëzakonisht shumë e mirë. Neve nuk as i bëhet fjalë domethënë për të blerjet e viewsave nuk. Ja. Më mirë blem panetone, aha, ne nuk do parkun. Dhe jam shumë i lumtur sepse po ecën jashtëzakonisht shumë mirë dhe jam edhe i lumtur që po marr mesazhe pafund që njerëzit po më thonë që jo vetëm që po e shohin skeçin, por po mblidhen familiarisht për ta parë skeçin. Të evokon pak kohën e dikurshme të skeçeve, sepse për programet e vitit të ri, vitet e fundit në Shqipëri kanë ndryshuar, janë bërë pak më luxury, pak më xixa, pak më kështu dhe tani po e them djesin time personale, si publik. I as pak profesionist, thjesht si publik, të evokon ato skeqet e dikushme që ne shikonim, që gajasemi, dhe që i kanë jetuar kohrave të ndryshme. Mm-hmm. Dhe për këtë ju komplimentoj, sepse është reale nga njerëzit për njerëzit. Po, pa dzidza, pa lule, pa fëshekzjare, pa... është realiteti. Absolutit. Ka fëshekzjare, në fakt. Po jo, në kuptimin. Në kuptimin. Kjo është ajo që ne kemi dashur të bënim. Përveç se një skeç, përveç se diçka do me thënë që njerëzit të arktoheshin edhe të qeshnin, i kemi biseduar shumë shpesh me Elonën, edhe kemi thënë që nuk duhet të humbim aspektin njerëzor dhe human, aspektin edhe emocional. Deri e ka një moment shumë emocional. Sepse në fund të fundit, pavarësisht se këta janë njerëz, pavarësisht se kemi batuta, kemi qef, gjëra fani, këta janë njerëz që kanë marrëdhënie shumë të afërta dhe shumë të ngrohta me njëri tjetrin. E kuptoj. Dhe që po festojnë mbrëmjen e vitit të ri. Shikoj. Po. Dhe kjo është shumë e rëndësishme, kaq. Kaq. Jam në fund të programit. Unë ju falenderoj përzemërsisht që sot ishit në program. Ju uroj jashtëzakonisht shumë suksese. Jeni dy njerëz shumë të talentuar. Nuk e di sa ju njohin njerëzit për talentin që ju keni, po unë që ju njoh të dyve, ky xhan e di se sa talent keni ju. Zemër. Realisht, edhe nuk e them për elogje, ju e dini që unë nuk bëj elogje, unë jam shumë i drejtë për drejtë. Po janë shumë të talentuar. Faleminderit shumë që ishit sot. Faleminderit ty Alban, sepse domethënë është emisioni i fundit për këtë. Po. Në janar tani. Në janar. Me kismet. Pasi viti. Është shumë bukur që ne e mbyllëm, le të themi, vitin në një emision me kaq shumë dashuri siç është emisioni jot, dhe unë besoj që është një augur i mirë për atë që do të vi më pas, vitin që vjen. Aha. Do vinë skeqe të reja, gjëra të reja. Jo, basë mund të kemi ndonjë skeq tjetër ku të jetë një komshi, që ai komshiu mund të jesh ti. E marrë një ftesë publike. Jam gati, zoti Alekseitaj, se kam 4 vjet, 3 vjet, që nuk luaj teatr, dhe nëse e bën teatr, ose interpretim, pa. Nëse e bëj, këtë mund të bëj vetëm për ty. Dhe para s'ko tjetë. Falim djerit, shumë. Jeni shumë bërë. Gëzuar dhe vitin barë për të gjithë. Gëzuar dhe juve. Dhe shumë suksese. Faleminderit. Gëzuar dhe ju që jeni duke na ndjekur, apo çaja mëngjesit mbyllet tani. Ne do rikthehemi live, pra në transmetimin tonë të drejtë për drejtë me datën 4 janar në orën 7 të mëngjesit. Ndërkohë gjatë gjithë këtyre ditëve do të keni best-ofe, më të mirat e të gjithë këtij viti që lam pas. Faleminderit për të gjithë dashurinë, vëmendjen, fjalët e mira dhe kritikat që në këtë vit keni bërë ndaj meje edhe ndaj të gjithë stafit e të gjithë programit. Jemi shumë të lumtur dhe mirënjohës që jemi, që kemi mundësin për të folur nëpërmjet kamerave me ju. Ju përshëndes të gjithëve dhe paqe një fund vit të shkëlqyer dhe mbarësi të madhe shumë, shumë të madhe vitin pas ardhës. Ciao.